Një trujezë dytë konsultative me përfaqësues të mediave online u mblot sot mbi një ligj të ri që po përgatit për portalet online Ministria për Inovacionin dhe Administratën Publike. Dikasteri prezantoi projekt ligjin për tregtinë elektronike dhe shërbimet e shoqërisë së informacionit, duke theksuar se ky draft do të shërbejë si regulator për mediat online, e konkretisht për palet që preken nga komentet online që bëhen në lajme. Por palët e interesuara u shprehen dhe njëherë se projekt ligji është i nxituar, pasi nuk mbulon diapazonin e gjerë të problematikave që hasin mediat online. Për shqetësimin që ngriti Ballkan Web mbi faktin që kjo duhet trajtuar në ligjin e medias, këtu nuk bëhet fjalë për përmbajtjen editoriale të mediave që ju e keni në gazetë dhe gjithashtu online. Ky ligj rregullon sipas direktivës europiane faktin që pikërisht ju nuk keni përgjegjësi për përmbajtjen e të tretëve, pra të komentatorëve, përsa kohë nuk keni dijeni. Ndërsa për çështjen e copyrightit që ju e ngrini me të drejtë, është një problem i madh i mediave, jo vetëm online, dhe rregullohet nga ligj specifik i kësaj fushe, sepse siç dihet, një ligj nuk mund të rregullojë gjithçka. Më duket sikur ky ligj ka qëllim vetëm të shkimin, dhe duket sikur dikush është shumë i interesuar pikërisht te kjo pala, sepse që ka fyer nga komentuesit. Dhe të zgjidhim këtë pjesën e komenteve, sepse këtë ligj nuk e kap. Tani, kur ligji nuk kap komentet në rrjetet sociale të tjera, Instagram, Facebook, përse duhet të inkuadrohemi vetëm tek portalet online? Përcakton ky ligj çfarë është përmbajtje e paligjshme, e përcakton Kodi Civil dhe Kodi Penal? Shqetësimi i portaleve online u përkra edhe nga drejtori i AMAS Gentian Salaj, i cili u shpreh se ligji lë shumë vend për përmirësim, duke propozuar që të hartohet një ligj tjetër posaçërisht për mediat online dhe të mos prezantohet para kuvendit drafti në fjalë.